Shtrirja në kohë sezonit turistik ka rritur interesin për vizitorët, veçanërisht ata të huaj, që të zgjidhin një apartament në bregdet. Kërkesat më të larta janë nga zona e urës së Dajlanit deri në qytet, thot për Adrianet Florian Tahiri, administrator i një agjencie imobiliare. Na e ka fal Zoti Durrësin për shkak bukurisë natyrore që ka, sidomos detin, po edhe kohën e ngrohtë, diellin. Dhe pikërisht për këtë arsye që po themi gjatë viteve të fundit sezoni turistik është shtrirë në kohë. Turistët e shumtë, cilët kanë ardhur dhe kanë shijuar detin dhe plazhet e Durrësit, kanë kuptuar që tashmë nuk është thjesht një kënaqësi një javore apo dy javore, por kanë vendosur që dhe të investojnë në qytetin ton duke vlerë pra apartamente apo pronat patundshme. Kështu që dihet që me ngrohjen e kohës, pra pikërisht tani me ardhjen e pranverës, mars-prill, ne në qytetin ton presim një bum kërkesash për sa i përket sidomos apartamenteve pranë detit, ku flitet kërkesat më të larta janë nga zona e urës Dajlanit deri në qytet, pra i gjithë bregdetin i zonës Durrësit ka një kërkesë relativisht lartë, pa harruar dhe zonën e lejtare, sikurse është gjiri i Lalcit, e cila ka rezidenca, po themi të një niveli më të lartë nga ana e çmimeve, por që gjithashtu ka kërkesë të mirë. Preferuar çmimeve ato variojnë në bazë të disa elementeve të rëndësishëm, ku dallon afërsia me detin. Kërkesë të lartë ka edhe për apartamentet të pozicionuar në qendrën elitare të qytetit. Madje në rastet kur pamja është tërësisht nga deti, metri katror shkon deri në 1200 euro. Qofse të flasim diçka më specifike për sa i përket pjesës së çmimeve, për të orientuar edhe njerëzit për sa i përket pjesës së çmimeve, mund të themi që në plazhin e Durrësit, pra nga ura Dajlanit deri në qytet, via parë flitet diku në varësi të disa elementeve shumë të rëndësishëm, sikurse janë gjendja e pallatit, pra ka pasur dëmtime apo jo, mirëmbajtja e pallatit, pra ashensori, pastaj shifet pjesët e brendshme, që do të thonë sa investim ka apartamenti brenda, pastaj është me mobilim, pa mobilim, pra janë gjithë elementë shumë të rëndësishëm për të përbërë një çmim final, po themi, po gjithashtu dhe afërsia me detin, që është një nga elementet më kryesor. Nëse flasim për vijën e parë me detin, atëherë apartamentet janë diku te 900 deri 1000 euro metri katror. Ndërkohë që po të kalojmë pastaj vit dytë e më mbrapa, ka një lëvizshmëri të ndryshme në varësi të këtyre elementëve që sapo ju përmenda, sikurse janë pra nga 550-600 euro deri në 750-800 euro. Pra kjo është një interval në varësi të këtyre elementëve që përbëjnë dhe çmimin total të një apartamenti. Ndërkohë që gjithashtu është shumë kërkesë e lartë edhe për zonën e rrugës Portit dhe Volgës. Pra dihet që të huajt, po edhe shqiptarët preferojnë shumë që të kenë një shtëpi sa më afër detit. Çmimi në këtë zonë, sepse dihet që është edhe zona e qendrës apo elitare e Durrësit, çmimet variojnë nga po themi 750-800 euro deri në 1000 euro, madje ka dhe pallate të reja që janë totalisht me pamje nga deti që ka shkuar çmimi deri në 1200 euro metri katror. Por përveç blerësve shqiptar nuk mungojnë edhe të huajt që zgjedhin të kenë një apartament në Durrës. Më të interesuarit janë shteta si çekë dhe polak, pa në shkaluar edhe ata që vinë nga vendet e rajonit. Ne si agjensi kemi kontakte të ngushta me partnerët tanë në Çeki dhe në Poloni, por kemi pasur dhe klient, pra individual, pa jo në përmjet agjensive partnere, nga Italia, nga Rusia, ka edhe Balkanas, po themi shqiptar të Maqedonisë, shqiptar të Kosovës, emigrant shqiptar të diasporës, pra që vinë dhe investojnë, pa harruar Maqedonasit, pra shtetas Maqedonas, të cilët e preferojnë shumë Durrësin, por edhe Bosnjak apo Serb, të cilët e kanë parë me shumë interes. Kemi pasur edhe kërkesë nga Rumania, por janë në raste të ralla, ndërkohë që ato që janë dy, po themi, popujt dhe agjensitë që realisht kanë kërkesa shumë të larta për dhe janë, po themi, dashuruar me Shqipërinë, janë çekët dhe polakët. Këto janë që mund qien dhe në teren, edhe në për hotelet tona, këto janë dy shtetësit, po themi, që kanë më shumë turista, dhe po këto janë ato që cilët tashmë kanë vendosur që edhe të investojnë pra në vendit tonë, sepse e shohin një vend me potencial shumë të madh zhvillimi. Dihet që Shqipëria nuk është akoma pjesë e bashkimit evropian dhe e shohin që këto 5 vite do ketë një marzh zhvillimi relativisht mirë, sidomos qyteti Durrësit me investimet që po bëhen, ku flasim sidomos për portin e Durrësit, pra marinën, por edhe
zona historike cila do fillojë rikonstruksionin, ekoparku, port romano, si zonë industriale cila do marrë zhvillim dhe pjesa e kalmit që pritet që në të ardhmen do ketë një zhvillim. Agjentët e shitjeve në Durrës parashikojnë të ketë një bum kërkesash në të ardhmen e afërt, ndërkohë që potenciali që ka qyteti do të sjellë edhe rritjen e çmimeve në tregun e pasurive të paluajt.